Nderuar shikues, vijojmë, jemi në pikërisht në pritje të rezultatit për presidentin e radhës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me mua në studio zoti Aldo Bumçi, si ish ministri i jashtëm në këtë situatë, pasi do të na duhet të flasim për zgjedhjet presidenciale. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Si pas edhe eksperiencës tuaj në Ministrinë e Jashtme, pa diskutim që zgjedhjet presidenciale në Amerikë shihen me interes mjaft të madh, jo vetëm në Shqipëri, por besoj në mbar botën, qoftë një material përgatitur kundrejt tyre. Sa të rëndësishme janë këto zgjedhje? Po, zgjedhjet janë përherë të rëndësishme, se vendosin se kush qeverisë. Në rastin konkret, për shkak të një periudhe shumë të polarizuar, një Amerikë që nuk është më patjetër gara elektorale, ndryshimet mes republikanëve dhe demokratëve kanë qenë, por kanë qenë shumë më pak të theksuara siç janë tani. Ka pasur më shumë marrëveshje, konsensus për politikën e jashtme, ajo na intereson më shumë, politika e jashtme, por dhe çështjet e tjera të brendshme. Në këto 4 vite kemi një polarizim të paprecedent në Amerikë, ose mund të ketë ndodhur edhe më parë, por është e rrallë, pra është diçka shumë e rrallë, që Amerika ka një ndarje shumë të thellë, një është krijuar një kulturë politike që nuk e pranon më tjetrin. Derisa shkohet në akuza që ke bashkëpunuar me rusët apo me tjerët për të fituar zgjedhjet dhe anasjelltas. Palët që bën këto akuza pra tregojnë që ka një mosbesim dhe dëshirë për ta çuar deri në mohim të legitimitetit të kundërshtarit. Kjo pra është një klimë e re, dhe kjo klimë pasurohet në një fushat që nuk mbaroi. Para 4 viteve, zgjedhjet u zhvilluan, fitoi Trumpi, nuk mbaroi aty. Ishte një fushat e përhershme. Me komisione, me akuza, me një gjendje tensioni të vazhdueshme. Kjo pasurohet dhe në këto zgjedhje. Duhet pranuar që është pandemia që ndikon, por kemi një numër rekord pjesëmarrje në zgjedhje, ato që quhen votimet e hershme përpara ditës së zgjedhjeve. Para ditës së zgjedhjeve. Ka rritur numrin, po jo vetëm pandemisë, patjetër, dhe pandemia ka luajtur rol. 100 milion qytetarë amerikanë kanë hedhur votën, kur në zgjedhjet e fundit në total kanë votuar 135 milion. Pra, kjo tregon që zgjedhësit e kanë ndarë mendjen. Kanë votuar ditë më parë, javë më parë. Ka një masivitet, pra ka një... Ka, pa tjetër, por ka dhe nuk është se e kanë lënë fushatës këtë shumë. Pa tjetër, ka njërës që mund vendosin e gjithë fushatës, po të regon që palët janë të ndara. Dhe nuk është se votuësit e pa vendosur janë të shumë dhe po presin ditën e votimit. Qytetarët amerikanë e kanë paka shumë të formuar qëndrimin e tyre duke parë se sa shumë kanë votuar para ditës zgjedhjeve. Tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke qenë superfuqia e botës, ne i shikojmë si një institucion, jo si një shtet. Ka një krizë, çfarë po bëjnë amerikanët? Ka një krizë humanitare, ku janë amerikanët? Pse nuk ndërhyjnë amerikanët për zgjidhur këtë problem? Pse nuk ndërhyjnë për zgjidhur atë problem? Pra shikojnë si një institucion që duhet vjedhë të zgjidhë probleme. Dhe harrojmë që janë një vend si tjerët, që ka zgjedhje, ka zhvillime të brendshme që mund të rriqin vëmendjen nga problemet ndërkombëtare, dhe ky është shembulli më i mirë se si zhvillimet e brendshme në një vend dikojnë patjetër rolin dhe energjinë dhe kohën që i dedikon botës jashtë. Por Amerika, duke qenë superfuqi, ka përgjegjësi shumë të mëdha botërore. Prandaj dhe gjithë bota... Ai ka të razuar këto përpos potencialit, superfuqit, e mdha që ka vetë institucioni, si shtoni ju i Amerikës, por vendosja e Trump në krye të këti institucioni, pra të gjithë Amerikës, ai ka të razuar pikërisht marrëdhëniet me botën jashtë Amerikës? Po. Se po ka është polarizuar atë duket se janë edhe... Pa tjetër që presidenti Trump në disa drejtime ka ndërtuar një linjë të rejtë politikës jashme dhe nuk ka ndjekur linjën tradicionali që është ndjekur nga presidentet e tjerë. Këtu nuk duhet të bijem në një shpjegim të thjesht që është vetëm presidenti që përcakton politikën e jashme. Ka shumë faktor që ndikojnë. Për shembull, Obama, për dënë, që se kohë lejon, 2-3 shpjegime.
Obama erdhi dhe nuk ndërhyri, që se mbani mënd thal, via e kuqe në Siri, dhe nuk ndërhyri. Atëhere, për çfarë arsye nuk ndërhyri Obama? Pse periudha e presidentit Obama u pa si një dobësim i qëndrimit fort amerikan, nuk ishte më ai qëndrim i fort që ndikonte zhvillimet, sepse përpara marrjes së detyrës, Amerika ishte përfshirë në dy luftra botërore. Dy luftra të mëdha, pra jashtë larg territorit. Tre madje, kemi Afganistanin, kemi Irakun, po kemi edhe një luftë botërore kundër terrorizmit. E cila nuk është në një territor të caktuar, po po të merret si burime njerëzore, fonde dhe kohë, është një luftë më vete, që mund të jetë më e kushtueshme se sa një angazhim i përkohshëm. Pra, këto energji të shpenzuara krijuan një lodhje të madhe dhe presidenti Obama nuk kishte më vullnetin politik dhe nuk shikonte në qytetarët e tij mbështetjen për të ndërmarrë një angazhim tjetër ndërkombëtar. Tani, ardhja e presidentit Trump vjen në këtë situatë. Atëherë kemi një çështje të re, pra e kushtëzuar dhe nga këto zhvillime. Për shembull, pse amerikanët duhet të përfshihen në luftra të larta me vende që as nuk i dinë emrin. Që qytetarët e tyre nuk i dinë emrin, pse duhet të angazhohemi dhe të harxojmë miliarda të humbin jetën e qytetarëve, ne duhet i kthejmë në shtëpi. Kjo tregonte një lodhje me luftrat, por dhe ai po ju përgjigjte kësaj ndjeshmërie, lodhje të qytetarëve amerikan, me një angazhim shumë të madh ndërkombëtar, ndërkohë ishte edhe kriza ekonomike botërore mbas 2008-s, pra kemi dy momente që kryojnë një lodhje dhe çdo president mund të kishte ndërmarrë atë hap. Por presidenti Trump nuk ndaloi këtu. Pati një qasje shumë kritike ndaj institucionit ndërkombëtare. Dhe kjo është një farë mënyrë pak e çuditshme në pamje të parë, sepse Amerika i ka themeluar të gjitha institucionet ndërkombëtare. Po i kanë themeluar në një kohë tjetër, kur hegemonia e saj në botë ishte e pa diskutuar. Mbas luftës së dytë botërore, Amerika krijoi gjithçka, Kombet e Bashkuara, FMN, Bankën Botërore, Organizatën Botërore të Tregtisë, pra institucione që vendosin rregullat e financiare, të ndihmës ekonomike, tregtare, Kombet e Bashkuara. Por ndërtoi dhe Europën perëndimore, Europën që njohim sot. NATO dhe BE, nuk do ishte, s'do kishte arritur kur Francë dhe Gjermani, që shkuan brenda 20 viteve dy herë në luftë, një luftë botërore, dy luftra botërore, brenda 20 viteve, pa Amerikën si garanci, nuk do të bashkëpunonin dot. Pra Amerika ka krijuar gjithë këto institucione dhe gjithë këtë sistem botëror, duke qenë themeli. Tani, duke që Shtetet e Bashkuara u ndjen të lodhur që po ipnin më shumë se sa po merrnin, dhe kërkesat që partnerët europian të shtonin kontributin në NATO. Mos ishte Amerika që mbronte të tjerët dhe vetëm shpenzonte. Por ky qëndrim duket që është shumë i fortë, që është shumë i prerë dhe krijoi ftoje dhe thyrje me europianët. Po kjo ka qenë një aleancë. Shtetet e Bashkuara me Europën, NATO janë gurët e themelit të rendit botëror mbas luftës së dytë botërore. Mos pjesëmarrja në tërheqja nga marrëveshje të ndryshme si ajo e klimës, marrëveshje të tjera për tregtinë në pjesën e paqësorit, tërheqja nga marrëveshja që u arrit bërthamore me Iranin. Pra tregon një çasti që Amerika ndryshoi qëndrim ndaj botës, filloi të shikonte gjërat në një këndvështrim shumë më të ngushtë. Pjesërisht pra u priste, më të centralizuar. U priste nga kjo lodhje e madhe, shpenzim pra përhapje në shumë çështje, por erdhi më një herë pa i përgatitur partnerët dhe pa ulur dhe është krijuar një vakum në shumë pra çështje dhe ku të tjerët kanë pritur për herë drejtimin amerikan. Çfarë bëjnë amerikanët? Dhe europianët ndjen, edhe pse janë shtetet vjetra, në këtë aspekt nuk janë të gatshëm për të ndërmarrë përgjegjësi botërore pa rolin e Amerikës që i drejton. Shikojmë në lindjen e mesme gjithashtu, pra kudo amerikanët kanë luajtur jo të vetëm, por kanë ndërtuar koalicione të gjëra. Me presidentin Trump kemi një qasje ndryshe.
Prandaj dhe bota është shumë e interesuar për të parë se çfarë ndodh. Kjo është një nga arsyet. Tjetra është që një superfuqi nuk drejton vetëm me forcë. Po. Ka drejtuar edhe me të që quhet pushteti i butë, soft power, me vlerat, me modelin. Dhe këto vite nuk kanë qenë vite që Amerika ka rezultuar më të mirën e saj. Patjetër, rritja ekonomike përpara pandemisë ka qenë breslënse, ka arritur nivelet e punësimit më të larta në 60 vitet e fundit. Po, sepse duke ja adresuar këtë vetëm amerikanëve, pra për Amerikën. Pra, por zhvillimet e brendshme, një demokraci që nuk ndriçonte mundet aq shumë kur amerikanët kritikojnë vendin e tyre, kur janë të shqetësuar, pra debatet e brendshme janë të tilla, që nuk rezatojnë ma atë forcë dhe atë tërheqje që kanë rezatuar më parë. Pra janë të gjitha këto zhvillime, të brendshme dhe qëndrimet që do mbajnë ndaj sistemit ndërkombëtare, pra marrëdhënie ndërkombëtare, çështje të nxehta që i bëjnë këto zgjedhje shumë të rëndësishme. Pra bëhet fjalë për superfuqinë e botës. Po, dhe në raport që janë shumë të rëndësishme, si kundër ju e theksua, dhe në kryet fjales tuaj, do doja ta shikonim në raport me Shqipërinë. Shpeshherë në ngërçje të mëdha politike, fuqia e parë e cila futet për të krijuar një lloj katalizatori, një stabilizuesi të klimës politike, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ambasadës amerikane, pa diskutim për treguar fuqinë e tyre. Në këtë situatë, cila pjesë e politikës do i shkonte më në favor dhe shqiptarëve dhe Shqipërisë drejt procesit të integrimit në Bashkimin Evropian, Biden apo Trump? Unë besoj që dy gjëra janë shumë të rëndësishme për gjithë, jo vetëm për shqiptarët, ose për ata që i përkasin botës perëndimore dhe shikojnë zgjedhjen në botën perëndimore. Po. E pare që zgjedhjet shkojnë mirë, ketë një fitues në një kohë relativisht shkurtër, për shkak të një numri shumë të madh të votave të hedhura me postë, rreth 65 milion, që është një numër rekord, dhe këto vota nuk mund numërojmë njëherë, disa mund vinë dhe në ditët vijim, pritet që të ketë një vonesë, mundet uroj që mos ndodhë, por mund të ketë një vonesë në rezultatin e zgjedhjeve. Nëse kësaj vonesë i shtohet dhe një rezultat i ngushtë, do kemi betejë ligjore dhe flitet që kanë filluar, sepse për shkak të pandemisë pati masa shtetet e ndryshme në dëmorën hapa, që nga njëra palë u panë si ndryshimi rregullave të lojës dhe u çuan në gjykatë, pra kemi që tani një betejë ligjore që ka nisur. Po. Këto urojmë që mos çojnë në një rezultat të kontestuar dhe me probleme, siç ndodhi për shembull në vitin 2000 në zgjedhjet e George W. Bushit me Al Gore. Një situatë e tillë do ishte shumë e rrezikshme dhe shumë e rëndë. Dhe Amerika nuk do kishte energjinë për të marrë me tjerë, pra do zgjidhte problemet e saj. E dyta, ndërtimi i një, jo një aliancë siç i mësuar ta shikojmë, sepse shumë studiues thonë që Amerika është kthyer tashmë më shumë vëmendjen e ka drejt Azisë. Dhe është natyrshme për shkak fuqizimit të Kinës, tregjeve, por Europa, NATO mbeten partner shumë të rëndësishëm. Pra dhe mbajtja e kësaj lidhje dhe forcimi i saj mundet jo në siç ka qenë në kohët historike, pra në momentet e saj më të mira, por ruajtja e kësaj marrëdhënie është vendimtare. Pra mendoj që këto janë dy zhvillime shumë të rëndësishme për shqiptarët dhe për gjithë miqtë të Amerikës dhe ato që shikojnë veten e tyre në botën perëndimore, pra një marrëdhënie Amerika-Europë dhe një Amerikë që te kalon këtë situatë tensionuar. Ka pas një tërheqje vëmendje të Amerikës nga Ballkani, duke filluar me presidentin Obama. Është e vërtetë që pati zgjerim të NATO-s, filloi me presidentin Bush. Por pati një tërheqje të vëmendjes nga Ballkani. Me presidentin Trump kemi një vëmendje në një farmase për dialogun Kosovë-Serbi. Patëm që është një lajm i mirë që ndodhi gjatë fushatës, patëm deklaratet e presidentit Joe Biden, e dim që dhe ai ka një lidhje me Kosovën, dhe faktit që të dy kandidatët
e kanë përmendur Kosovën, janë marrë me Kosovën gjatë fushatës zgjedhore, është lajm shumë i mirë. Çfarë do thotë që do merren në perspektivë të fitojnë, do merren më pas. Pra uroj që dy çështjet e para, zgjedhjet mbarojnë shpejt, ketë një fitues qartë, mos ketë krizë dhe ndërtimi një marrëdhënie më normale Europë-Amerikë. Faleminderit shumë zoti Bumçi që ishit në studio.